ka shumë raste kur regjistrusit në kundërshtim flagrant me ligjin nuk e kryen regjistrimin në tabletat përkatëse, por mbajnë shënime me premtimin se do t'i hedhin ato në tablet në një kohë më vonë. Kjo përbën një shkelje të rënd të procedurës. Së dyti, nuk lihet njoftim me shkrim, ashtu si që kërkon ligji, në ato banesa ku momentalisht nuk gjendet një qytetar. Apo edhe më keq, kemi raste të denoncuar, si për shembull në Tiranë, në Korçë, në Sarandë, edhe Gjetkë, ku nuk u drejtohen qytetarëve pyetjet në lidhje me përkatësinë etnike, me gjuhën amtare dhe besimin fetar. Dhe në një kohë që qytetarët kërkojnë që të deklarojnë edhe këto elemente, u thuhet se këto janë fakultative. Në një kohë që ligji e bën të qartë, fakultative është përgjigja e qytetarit, është e detyrueshme përgjigja nga ana e regjistrusit.